Komisioni Mbrojtjes Civile për qarkun e Korçës ka bërë sot bilancin për përballimin e situatës së shkaktuar nga tërmeti 1 qershorit në rajonin juglindor. Përgjegjësi i emergjencave civile pranë prefekturës Ydam Nexhepi tha se janë drejt përfundimit të gjitha punimet në fshatrat më të prekur nga tërmeti, siç Avzez, Floshe e Vidohov, për ndërtimin e banesave nga e para dhe rekonstruksionin atyre me dëmtime më të rënda. Në të gjitha zonat e prekura, nga të cilat rezultuan 39 banesa të papanueshme për të bërë ndërtime të reja, 80 banesa të dëmtuara rende për rekonstruksion dhe 553 banesa me dëmtime të lehta për të dëmshpërblyer nga ana financiare sipas vendimit të Këshillit të Ministrave 329/16/2012. Aktualisht jemi në fazën e përfundimit të këtij procesi, ku kanë përfunduar plotësisht punimet në 101 banesa, nga të cilat në 28 ndërtime të reja dhe 73 të rekonstruktuara. Pjesa tjetër e banesave janë drejt përfundimit në procese të ndryshme pune. Sipas prefektit Doris Pirollari, janë vetëm 4 banesa të papërfunduara në Vidohov të Devollit, ndërkohë që në të gjitha të tjerë banorët kanë hyrë brenda, megjithëse disa prej tyre janë ende duke u koaliduar nga ana e firmave të ndërtimit. Kanë mbetur vetëm 4 banesa që janë në proces të hedhjes çative në Vidohov. Banesat e tjera janë kompanitë po bëjnë kolaudimet e fundit, por janë banorët e kanë në dispozicion dhe janë futur në shtëpi. Është një objektiv i realizuar. Lidhur me dëmet e shkaktuara në disa banesa nga tërmeti 1 nëntorit, prefekti Spirollari u bëri apel bashkive për të përballuar dëmet me fondet e fushim punëtore të tyre, si mendimin e biznesit vendas. Tërmeti 1 nëntorit ka thelluar dëmet në zonën e Qafzezit dhe Vidohovës, por edhe në disa fshatra të tjerë të Devollit.